Në fshatin Strush të Prizrenit, të djelën është organizuar manifestimi tradicional Ditët e Strushës me lojra e aktivitetet të ndryshme sportive dhe kulturore. 1, 2, 3! Është ditë e veçantë, ajo që na e quajmë këtu Ditët e Strushës. Kjo është dita e parë e aktiviteteve të Ditës së Strushës, sepse dita e dytë është mahet një javë më vonë, e cila ka për qëllim ecjen në bjeshkën e Strushës. Ndërsa sot këtu që pishini njerëzit janë strushjanë, të cilët jetojnë në të gjitha pjesët e Evropës, edhe në Amerikën e Largët, tashmë kemi, edhe në Prizren natyrisht, të gjithë janë këtu për me taku njëri tjetrin. Kjo tashmë është bërë një ditë tradicionale, sepse kjo ka fillu në vitin 2015, edhe po vazhdon me organizimin e disa njerëzve, një grupi jo vetëm të ri, që janë përzim në mosh, po që janë entuziast edhe e kemi njësë, pa mirë me thënë, këtë iniciativë të përbashkët për me ofru mundësin që strujantë këtë që janë të takohen me njëri tjetrin, të njoftofen, të njifen me vendin e të kalumen e prindëve të tyne, me traditat që i kanë qenë tu, me vujtjet që kanë pas, me mbjetesën që i kanë pas në Strushë për shkak të okupatorve të ndryshëm. Fshati Strushë si shumë fshatra është zbraz, nga 125 familje sa ka pas në vitet 85, tani ka 4-5 familje rezident të tjeret janë jo rezident dhe shumica janë në gurbet. Por, budhneti për këtë vend, për këtë katun, të gjithë strujanët kam beti njëjtë, prandaj po e shifni edhe ju sot, se sot i madhe i vogël, të gjitha generatat e strujanëve janë këtu. Dhe, në këtë ditë të mirë, të bukur, po takohen bas shumë e shumë viteve, po pushojnë, po arktohen, nga se një grupë organizatorësh kanë marë përsi për që këtë ditë ta bojnë ditë interesante me aktivitetet të ndryshme, sportive, që rinia të kanë me qka të meren dhe ta gëzojnë këtë ditë që ne e quajmë Ditët e Strushës. Viteve të fundit, fshati Strush është një ndër fshatrat e zbrazëta të komunës e Prizrenit, pavarësisht bukurive natyrore që i posëton. Mërgjimtarët dhe ishpanorët e tjerë të fshati Strush shprehen keqardhje për këtë situatë që ndodhet fshati i tyre tani, teksa treguan jetën e këndshme që kanë pasur strushjanët në të kaluarën. Me nxitë se e presim vitin që vjen, për shembull këtë ditë, Ditët e Strushës, shumë fantazi. Si ju duket sot fshati? Fshati shumë bukur, shumë bukur, edhe pse në atë kohën ishte shumë ma infrastruktura ma adobët, ma shdo sen, po e ka pas një zetin e vetë, do më thë nuk kënë shumë kënasi, e ka një që shpi, ka pas njerës, ka pas shumë, po shushu zotit që është tash, po mlidhe njerësit edhe shumë bukë. Për mu është i pari vit gjivi këtu. Era parë që mirë? Era parë. Shumë mirë, shumë mirë, organizimi mirë. Duhet më sarrojnë fshatin, duhet të ecim për para, këto festat më sarrojnë, qkojnë gjithë një për para, mirë e ma mirë. Shumë mirë po kalli. Po shdo vjetë po përmisohet gjendja, po vinë sa më shumë qytetarë vendasë këtu në Strushë. Këtu është jetuar zakonisht mashkujt ka shku në gurbet në brigadë Macedoni, kuse gratë janë marë me punët e shtëpive, i kanë rritu në kafshë të kështë në. Me gjitha të, ata thonë se shpresojnë që brezat të rinë do të rikthehen në të ardhme në afërt dhe do të investojnë në zhvillimin e turizmit malorë në këtë fshatë. Unë mendoj se të rrit për lakmojnë të sa më shumë që të vinë në Strushë. Besoj se dhe të rritet numri edhe atyne që dhe tjetojnë edhe këtu. Duke që ka interesim për strushjanëve, po edhe për të tjerëve që shpëshjet, ka interesim që këtu të zhvillohet një loj i turizmit malorë, sepse ju e shifni që këtu ka potencial shumë të mirë. Edhe është synimi jonë, pse jo, në një të ardhme Strushja një fshat turistik, i cili do të ofronë mundësia për të gjitha ta të cilët dëshirojnë të kenë staza për ecje, të shofin malet e mrekullueshme, edhe pse jo me pa edhe një Strushën si fshat karakteristik, sepse në kretë këtë rajon është fshati i vetëm i cili është në nalësin prej 1150 metrë,
deri në 1250 metër, edhe është fshati i vetëm i cili është në kodër. Për me pa natyrën e bukur, mjafton vetëm me dalë ndritare të një prej shtëpive Strugës. Nuk ka nevojë me dalë edhe me ungjitë në një kodër tjetër. Vetëm është një pamje e hatashme, një natyrë e mirë. Strugës do të na ardhë, kishim dëshirë me pa një fshat turistik që me ardhë me bërë pushime, se për momentalisht njerëz me jetu këtu është perspektiva, përveç se me blektori, për momentin se po, në tornën edhe unë e voj mend me bërë një diçka që me ardhë me i kalu pushime të pakta. Shifet se ka interesim edhe për rikthimin e të rive që kanë fillu edhe të rindërtojnë shtëpia, villa e objektet e tjera të cilët po i shfrytëzojnë dhe do të shfrytëzojnë për pushime ose edhe ndonjëri edhe për ndonjë biznesi eventual. Sa e në të rëndësishme këto të? Po këto janë shumë të rëndësishme sepse para organizimit të këtyre ditëve fshati ishte i shumë në kretë, i braktisë në kretë. E patë mbulue kulleosat, e patë mbulue barnishtat, shkurret. Prandaj ishte krejtësisht i vdekur. Sidomos pas luftës, se deri para luftës kishte një gjallëri, por lufta e bëri të vetën, u shpërngulën me shumicë, pak u kthyen, ata që u kthyen e lëshuan, por shifet që këtë dekadën e fundit Strugjanët janë gjithnjë më të interesuar që të i rikthehen fshatit të tyre të lindjes Strugës. Unë jam lindë të në vitet 52, moshën 10 vjeqare e këmë lëshu për shkak të shkollimit dhe e më shkollu në Prizren, dhe në moshën 20 vjeqare e më këthuje si mësusi i parë i këti fshati, dhe këtu kam vepru plot 15 vite si mësus, dhe pasta e më detyrua të shprëngullim sepse fillon fëmija të rritën dhe ishte fështirë me imbajtë në përbanesa konvikte, dhe si shumë Strugjanë edhe unë u shprëngulla, por qka, andrat isho këtu, menjen, shpirtin e kom këtu. Dhe tani une kom rinovua një shpi, ku vi dhe këtu, jo vikendeve, për vi pushoj me mujtë të tërë. 14 vjeçari nga fshati Lez, Zulfi Berisha, i cili fitoi vendin e parë në garën e vrapimit, tha se ndjehet i kënaqur për pjesëmarrjen e tij në këtë ditë të rëndësishme për fshatin e tyre. Ishte një klasë shumë e mirë, më ka ndihmuar edhe sporti futbolli, të cilin ushtroj që më shumë se 6-7 vite për të zënë vendin e parë në garat e Strugës. Ditët e Strugës organizohen tradicionalisht që nga viti 2015, ku banorët të shumë të fshatit Strugë, të cilët tashmë jetojnë në pjesë të ndryshme të botës, mblidhen për të kaluar kohë në vend lindje, duke kujtuar vlerat dhe traditat e tyre. Në ditën e parë, përveç aktiviteteve sportive e kulturore, Strugjanët bën edhe homazhe tek lapidari i martirëve dhe dëshmorit Anif Muji. Sot ne jemi të bu për disa arsye. Të kujtojmë vlerat tona strugjane edhe traditat tona strugjane dhe të njihemi me brezat e ri edhe të gjitha ato që na mundsojnë. Neve sot edhe jemi të buë këtu të ngjallim edhe kujtimet të dëshmorit edhe të martirëve. Të cilët u bën edhe udhërrëfyes për neve strugjan se për këtë ditë, domethënë, për liri ata dhanë edhe ma të shtrejten edhe jetën e tyre. Dhe gjaku i tyre u brymos edhe u bë frimzim për ne edhe për brezat e arshëm që do të vinë bas. Strugja ka qenë gjithmonë e cënume edhe e rezikume vazhdimisht në etapat të ndryshme. Strugja ka pas vështirësitë veta, por ajo që është rëndësishme, strugjanë kanë mbijetu. Strugja i kanë mbijetu edhe djegjës së fundit të fshatit që është ba me 31 mars të vitit 1999, në të cilin edhe ra dëshmori Anif Muji, dëshmori kombit, edhe 5 martirë të kombit të cilët u vranë në ditën e 31 marsit, ditën kur deshten me boshatis Strugën edhe me ahup qenjen e saj. Mirë po, natyrisht, kjo nuk mund të ndodhë, sepse Strugjan tashmë janë ku do të shpërndam, ne jemi një popull mjaft dinamik, me siguri për shkak të vujtjeve që kanë pas këtu, edhe për shkak të mbijetesës që ka qenë në shifrin në këto male, edhe njerëzit tonë janë
të fuqishëm, mundi me thënë lirisht, po edhe mundi me thënë që janë adetarë, sepse e dojnë vendin, e dojnë originën e tyne. Edhe ata vinë në ditën sikur kjos që është sot, edhe të bohemi gjithë të shojmë një një tjetër. Ndërkaq në ditën e dytë të këtij manifestimi tradicional, do të organizohet ecje në bjeshkët e Strugës, e cila do të mbahet më 11 gusht nga ora 9.